Në kuadër të projektit, qytetarët aktorë dhe faktorë në vendimarrjen lokale me kërkesë të qendrës Turthi Aktiv është hartuar një raport mbi cilësinë e ujit në kanalin e ujrave grumbullues që kalon në zonën e Ishkënetës, Shkozetit dhe Porto Romanos. Në një intervistë për Adrianet, eksperti hidrolog Olsi Nika, i cili është edhe hartues i këtij materiali, shpjegon gjetjet e bora duke cilësuar të keqe cilësinë e këtyre ujrave. Nga ana tjetër, ai sqaron se nuk kemi të bëjmë vetëm me ndotje mjedisore, por me transferim të saj, duke rrezikuar edhe shëndetin dhe jetën e banorëve të këtyre zonave, veçanërisht të fëmijëve. Atëherë raporti i ka ardhur si një kërkesë e organizatave shoqërisë civile të Durrësit për të monitoruar cilësinë e ujrave sipërfaqësor të zonës së Ishkënetës. Fillimisht janë përcaktuar disa stacione në bazë të një metodologjie standarde të përcaktimit të stacioneve dhe është kampionuar ose është monitoruar me metodë të gërshetuar përmes metodës të matjeve in situ, pra në vend me sonda multiparametrike për sa i përket parametrave fiziko-kimik të ujit dhe metodës përdorimit të bioindikatorëve apo biotreguesve që në këtë rast janë përdorur mikroalgat. Janë marrë disa stacione në të gjithë zonën e Ishkënetës, përgjithsisht në kanalet që janë përdorur ose janë ndërtuar fillimisht për kullimin e zonës së Ishkënetës, por që me ndryshime demografike janë transformuar në kolektor të transferimit të ujrave të përdorur. Në të gjithë zonën, në të gjitha stacionet, në fakt është vërejtur një cilësi e keqe e ujrave dhe kur themi cilësi e keqe është një kategori e përcaktuar si e tillë në standardet e ligjit shqiptar, po edhe të bashkimit evropian, që i përket kategoria më e ulët e cilësisë e ujrave. Ne kemi tentuar që të bëjmë një vlerësim edhe të cilësisë në zonën ku këto ujra shkarkohen në Bregdet, dhe kemi vërejtur që edhe aty ka një ndikim të pikërisht të këtyre ujrave në zonën detare ose bregdetare, në plazhet, që shtrihen në të dy anët në veri dhe në jug të portit të ri të hidrokarbureve në zonën e Porto Romano. Për ta kuptuar thjesht për teleshikuesit, pra kemi të bëjmë një ndotje mjedisore që prek jo vetëm periferin, por në të njëjtën kohë edhe vetë Bregdetin. Ky është pra një nga elementet e ndotjes, sidomos të ujrave, po edhe të ajrit, është transferimi i ndotjes. Dhe ne kemi provuar që ndotja transferohet. Nuk kemi të bëjmë vetëm me ndotje mjedisore në këtë rast, por kemi të bëjmë edhe me një rrezik serioz që kërcënon banorët që jetojnë në këto zona. Unë do i quaja informale, por që tentojnë të formalizohen. Është një kërcënim serioz, sidomos në moshat më të reja, plasu për fëmijët që kalojnë një pjesë të mirë të ditës për gjatë këtyre kanaleve dhe janë të ekspozuar ndaj risjeve që mund të jenë ndaj agentëve të ndryshëm infektiv, qofshin këto infeksionet e lëkurës, të rrugëve respiratore, etj. Pra ky është një kërcënim serioz që ka nevojë, mendoj, se kemi rekomanduar që ka nevojë për një ndërhyrje emergjente. Por përveç kësaj që ne kemi hasur në zonën e Ishkënetës, fenomeni tjetër i transferimit të ndotjes nga një trup ujor që janë ujra tranzitorë ose të brendshëm të vetë lagunës ose kënetës së dikurshme në ujrat bregdetare dhe detare. Dhe në të dyja plazhet cilësia ka dalë e moderuar përmes përdorimit të bioindikatorëve dhe patjetër që kjo ka një ndikim në ata që do të frekuentojnë plazhet, apo edhe në rikthimin mbrapsht në pjatat tona përmes transferimit të kësaj ndotje në zinxhirin ushqimor, në peshqin, në shpendët e kështu me radhë. A mundet të flitet edhe për zhdukje të këtyre gjallësave që sapo përmendët? Shiko, termi zhdukje është pastaj një koncept më i gjerë dhe ne nuk mund të, ose unë në pozicion e ekspertit nuk mund ta ludoja deri këtu, sepse edhe vetë studimi që ne kemi ndërmarrë është i kufizuar, ka disa faktorë që e kufizojnë, e para është faktori kohë, se duhet bërë monitorime të shtrira në kohë, në 2, në 3 vjetë, në sinë të ndryshme për të arritë në përfundime më të qarta dhe më precize në këtë rast,
ashtu si që janë dhe kufizime të tjera të kampionimit në fellësi të detit, ashtu si që edhe duhet të meren edhe elemente biologjik nga gjallësa të taktuara për të arritur në konkluzionet të tjera. Por sigurisht që kanalet e dikurshme të kullimit të cilat bartnin edhe një biot ose po themi një botë të gjallë të tyre, tashmë me shkarkimin e urave të përdorur që janë bashkë urat e zeza apo edhe industriale apo ato të lavamanëve, të lavazhëve etj. Etj. Kanë pamundësuar ekzistencën e botës së gjallë oksike, pra ajo që merret ose aerobike që funksionon me bazë oksigjenin. Ajo çfarë jeton në këto kanale tashmë janë vetëm jeta anaerobe që janë përgjithsisht bakteret. Dhe sigurisht që këto anëra shumë eutrofë ose shumë të pasur me lëndë ushqyese, çka pamundësojnë jetën e gjallë në këto kanale. Ndërkohë që kur vjen puna tek transferimi, duhet të kuptojmë që transferimi nga këmerta kalon në det, dhe deti është një trup ujor që ka një kapacitet të madh të bartjes ose asimilimit të toksinave apo helmeve të ndryshme apo substancave apo ushqyese të ndryshme që vijnë nga kontinenti, qoftë edhe nga këta kanale shkarkues, ashtu si çka edhe aftësin që ne që kërë aftësia vetë pastruse e bregdeti, ta e asimilon një pjesë të mirë të kësaj. Kështu që ne nuk mund të arrindot në konkluzione që shkarkohen dhe shduken këto apo ato lojën të eshqish. Po, cilësia e ujrave sigurisht që ndikon, fizionomia e populatave të algave apo edhe të bimve të tjera ndryshon, ekulibrat mes parametrave fiziko-kimik sigurisht që ndryshojnë, dhe kjo pasaj shfaqet në një kohë të dytë në fillimisht në bimët detare dhe në ujore dhe pasaj në zinxhirin vegetation ushqimor deri tek në lata që janë peshqit apo edhe gjitarë. Eksperti hidrolog Nika ka parashtruar edhe zgjidhje alternative të çështjes që mund të çojnë edhe drejt një reduktimi të madh të ndotjes. Po ne kemi dalë me një listë rekomandimesh, por rekomandimi kryesor është që zona ka nevojë për ndërhyrje të menjëhershme, që të e para të pranohet që ky sistem kanalizimesh që është ndërtuar në procesin e bonifikimit të kënetës me qëllim kullimin e ujrave në zonën e ishkënetës për të krijuar tokë bujqësore, tashmë duhet të merret në jurisdiksionin e usjellës kanale, ndërmarrjes së usjellës kanalizimit Durrës, për aq kohë sa këto kanale tashmë shërbejnë si rrjet i kanalizimeve të ujrave të përdorur të asaj zone të qytetit të Durrësit. Dhe duke u marrë në konsideratë si e tillë, lind detyrimi ligjor pasaj që UKD duhet të trajtoj ujrat e përdorur dhe një fjatë të trajtimi të ujrat e përdorur për para se ti shkarkoj këto në det. Ky është një rekomandim kryesor, rekomandimet të tjera pasaj mund t'je rinaturalizimi i pjesëve të caktuara të zonës të ishkënetës të cilat nuk e kanë humbur tash në funksionin e tokës bujqësore pas janë shëndruar në toka improduktive dhe mund të rikthehet edhe njëherë laguna pse jo me gjithë biotën e saj. Ashtu siç janë rekomandimet që qytetarët duhet të informohen për rreziqet që mund t'i kanosen nga kontakti i drejtë për drejtë me ndotjen që ekziston pikërisht në këto ujra të kanalizimeve. Dhe tjetër gjë është që edhe Agjencia Kombëtare e Mjedisit duhet ta përfshijë zonën në rrjetin e vet të monitorimit mjedisor. A ka një qëllim të caktuar ky raport? Po, unë e përmenda, qëllimi ky ka qenë sa që të provohet, të faktohet cilësia e ujrave në se ata janë ujra si përfaqësor, pra zyrtarisht ata janë kanale të drejta të kullimit të kënetës, nuk janë kanale të sistemit, po themi të rrjetit të kanalizimeve të ujrave të përdorur. Dhe për aq kohë sa aty jemi në një mjedis pothuajse të natyrës, pra jo në një mjedis inxhinierik, duhet patjetër që të monitorohen cilësia e këtyre ujrave. Dhe ky ka qenë qëllimi kryesor, të vlerësojmë një vlerësim i shpejtë i cilësisë së ujrave për të provuar që aty ndotja është evidente, për më tepër është ekstreme, për më tepër përbën një kërcënim për banorët në rast të parë dhe pastaj edhe për
mjedisin qoftë në zonë e shkënetës dhe qoftë në mjedisin detar ku kjo ndotje transferohet për mes këtyre kanaleve. Ky ka qenë qëllimi kryesor. Ky raport është një risi e projektit qytetarët aktorë dhe faktorë në vendimarrjen lokale të zbatuar nga qendra Durrësi Aktiv dhe të mbështetur dhe financuar nga Lëviz Albania.